Ok, vazhdojmë më tej atëherë të premten, ishte premiera në teatrin e Kumanovës drama Shqipe e shfaqjes Mësimi nga Eugen Ionesco në regji të Ilirian Himaj. Po ashtu edhe të shtunën ndodhi repriza e parë dhe gazetari Jon Fatlluma Gjifi ka sjellur reportazh, kronik pamje nga shfaqja si dhe deklarata të pjesëmarrësve aktorëve në shfaqje. Atëherë ndjekim kronikën që ka të bëjë me shfaqjen Mësimi. Drama Shqipe e Teatrit të Kumanovës të premten në mbrëmje shfaqi premierën e radhës. Në skenën e Teatrit Kumanovaru vendos shfaqja mësuesi në regji të regjisorit Ilirian Hima. Por mua do të më pëlqente të jetoja së paku në Paris, ose në Bordo. La, la, ju pëlqen Bordoja? Oh, do t'je di, nuk kam qenë asë një herë atje. Por, ju e njëhni në Parisin, apo jo? As pak. Dhe nëse më lioni t'ju pyes, Parisi kërë qyteti kujtë është? Parisi është prej qyteti Francës. Shkërkyeshëm. Jo e njihni gjeografin kompare në majë të gishtave. Përfshirë do edhe prej qytetet. Po, nuk e dinte gjitha, profesor. Është shumë e vështirë. Unë po mundohem t'i mësoj. Mo t'i mirë sot, apo jo? Lëna! Po! Në fakt, ose po, në fund-fundit nuk bje as bord, e as qimë. E po, do të ishte që ditë shme në mes të beles? Do e të fërë pikrisht këtë. Por ju duhet mësojnë se njeri ju mund t'i njaj gjithë qka. Natyresht, profesor. Në këtë bot nuk jeni sigur për as gjithë. Dhe bora njerë në duhet. Po? Dhe një është nga ka të skinë në vitë. Ty të tjela jo shanë vera, pastaj një vera, pastaj... La, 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 Gjithsesi, ose po thuese. Por ju, do të arriti të njihni të gjithë pastinit e vitit si mbyllur, ja, kështu si unë. Më duket shumë e vështirë. Se? Juve vetëm ju duhet një kurajo e vogël. Dhe keni për ta parë se si do t'ja dilni. As mos dyshoni fare në këtë. Që do doja të ishte kështu, profesor? Brenda me e kam njerë që të pangopshme, profesor. Ju duhet të regjistroheni. Jeta bashkohore shumë komplekse. Dhe shumë e komplikuar. Fatmirësisht të ndërte një janë njaftë të kamë, që shumë mund t'i vazhdoj të shumë e të lata. Pra ju do të registroheni! La, la, la! Në mjesht! Pas të rjo, është të shiroj të apri doktoratën time. Nëse më lionit ju pyës, ju e keni marë dëftesën e ligurisë. Po, profesor, kam më të më në shvecat e natyres dhe natyre letrare. Po, kjo është një zakoni shumë në një moshka. Apo? Po, profesor, unë me nëzi po prajtë. Kjo është një shkenc ere. Trupa artistike prej tre aktorë, Shkëlqim Islami, Hajal Toqila dhe Enver Halimi, edhe këtë herë ishin në nivelin e tyre profesionistë dhe arritën që deri në fund të mbajnë në pritja dhuruesit e shumë të artit skenik në Kumanovë. E gjeta. Po shkoj? Ju lutem shkoj shpejt në përgjimë. Si u rëmëroni, zëmëri. Ika. Po një përshëlloj që të arruani qëtësinë. Mos u bëne që sharake, Maria, mos u shqetësoni. Ju gjithë mund kështu kohën. Mune dinja ku ishë situacime. Por kujdes me zëmë, që mos filloni të berit të dikë. A e në lotë shumë, ju në lëzonë. Përse përzijeni më këtë, Maria. Kjo është muna ime dhe unë e dinja. Vetëm për mes arsujetimit matematikor të breqë. Njeri ju ose ka, ose nuk e ka aftësi. Okay.
sepse ju nuk jeni në gjendje të kuptoni thellësisht këto parime. Këto arketipe matematikore, ju asnjëherë nuk do të mund të zhvilloni një punë dinjitoze politeknike. E kuptoj që kjo nuk është thjesht, madje është shumë abstrakt, natyrisht. Po si mund të arrini të kalkuloni përmendesh? Sa bëj? Dhe kjo, kjo është më e thjeshta për një inxhinier të mesme. Sa bëj për shembull? 3.704 dhe 2.566 dhe 708, që mëzuar me 7.704 dhe 2.599. Ato duhet bëj. 30.704.6, 4.578.789. Ilaria, 508. Shfaqen si që pata e fletë për një seancë mësimi abuziv të një profesori, apo një mësusi lokal dhe një nëzansë të re, me aftësi kufizume në këtë rast. Shfaqa është një tekst absurd i thirët, është një teatrit avantgard francez të UNESCO-s. Besoj për skenën e Kumanovës është një rësi, këj loj teatri. Ne kemi pa shumë shfaqet mira prej Qkanar, prej Kumanovës, edhe në Kosovë, edhe këtu i kemi përsjellë në për festivale, po me gjithat kemi bo përpjekje që të sjellim një frym të re dhe pak më ndryshë në teatrin e këti qyteti. Pa tjetër, ne pretendojmë të vizituem edhe qytetet tjera, Macedonisë edhe të Kosovës edhe Shqipërisë, festivale dhe teatrot e qyteteve shqiptare, kudo që janë. Shfaqja ta bëj jetën e saj për cilën edhe është dediku, që mos të përfundoj me disa repriza në Kumanovë, po të shëtisni për teatrot në mbarë shqiptare. Në premiera zakonisht është pak e vështirë me vlerësu publik, për arsye se është edhe një lloj ceremonie për sjellës e shfaqjes, gjithashtu edhe aktorët janë me emocionet e premierës, andaj po presim i parë repriza të tjera, se cili është publiku i vërtet i Kumanovës. Ky që ishte sonte me të vërtetë ishte shumë i mirë, jemi shumë të kënaqur, shumë i ngrohtë, shumë i kpritës,
të shohim në repriza të tjera se si do të pritet shfaqja dhe si do të komunikojmë me shikuesin e Kumanovës. Faleminderit juve. Roli im ishte roli një nxënëse që është e etur për mësim. Edhe pse është shumë e aftë në lidhje me shumëzimin në gjitha, bile me numrat, me shifra më të mëdhaja, ka një të me që me zbritjen nuk është as pak në rregull. Plus që është e nënshruar dhe tek profesori, sheh maltretohet nga profesori duke pritur që të merë më shumë dije, ajo e merë të kundërta. Bile blokohet, i përzien edhe ato që i ka ditë, edhe i maltretohet, si fizikisht, ashtu edhe psikisht. Këtë rolë nuk e pata të vështirë, po mendoj kjo është falë regjisorit, falë Ilirianit, falë Shkëlqimit, Enverit dhe gjithë ekipës, përshkak se më mundësu me pas më të lehtë, me përkrahjen e tyre, me gjithë shka. Shumë e kënaqur se tash nuk e dija ishin të koncentrum, po unë mujta me ndijat koncentrimin e tyre ndaj shfaqjes. Për ndaj jam shumë e lumëtër, shumë e kënaqur. Faleminderit për juve. Sa i përket realizimit të shfaqjes, ka shku gjithë provës, ka shku shumë mirë, tani edhe u përmbyll me premier, ku edhe ne jemi një shumë mirë, shumë komod në skenë, ta shketë varët edhe prej reagimit publikut, se si e ka prit letën vetë publiku, po në basë do të rokitjeve, besoj si u ka përgjit publiku të shfaqje. Gjëtë të vidit do të ketë prap një dy shfaqje tjera, ku të të punoj dinë mësëve që regjisori nga Bosna dhe esat breshore regjisori nga Kosova, shpresojmë se do të përmbushim kretësit e publikut në këtë teatr. Po letë vinë teatr, sepse dyrë të teatrit janë tapur për gjithë të kanë. Këtu është për gjithë kanë. Faleminderit për ju. Po nuk është, kisha me thonë, nuk është profesori zakonshëm, pasi që edhe vetë teksti është absurd, i përket stilit absurdit. Për ndryshe, teksti shkon jashtë krejt parashikimit jetës normale, një shka delë në absurd. Profesori si i tilë ka në bivete e marë në diktatorë, cili dhe imiton gjatë shfaqës dhe flet diçka për qarë që nuk e kuptohet si çka puna e politikanëve. Këto kemi dashur mi gërshetu pak në me regjisorin, për ndryshë është vardisës në aspekt indirekt, nda i nxënësës, e kështu më radhë. Po, shpesojmë që po, nesër, do me thonë me të 11-tin, e kemi reprizën këtu, pas taj do të shojmë hapi tjetër, do tjetë në Teatrin Kombëtar të Kosovës, pasi që dhe regjisori Iliran Hima është nga Kosova, nga Uniku. Shpresojmë që të shkojmë edhe të ecim edhe në festivale tjera. E kishe të apelu? Jo, unë i kisha apelu që të vinë teatr, të shojnë teatr, përdojnë sa më pak telefona, kur të vinë me pa shfaqe, tilon telefonat anë, është mirën vetëm me shfaqen. Pa mërë pra syshe keqe, apo e mirë. Ne duhet bëjmë edhe shfaqe për fëmi, që ti edukojmë edhe ta kultivojmë këtë loj artin që ta kene dhe fëmit prej fëminis, pas taj në moshën e re. Kështu me radhë. Faleminderit dhe t'juve, faleminderit. Në rëni me qëfar të doni vetëm ose më ndërprisni? Po me dhëmë të në bala! A e morët? Po e morët, po të thonë për dhëmë di! Fjala balë është të mërë një fjale zë balë. Balë është para shtesë dhe për është prapa shtesë. Prefix, sufix, që e qështu sepse nuk dyshoj. Po me dhëmë të mërësishtë të balë. Jo mund të kin Natürlich. Janë të vetë, sa gjyshim për në zëfej. Që ishte azit?
Si zakonisht edhe këtë herë sala e teatrit në Kumanov ishte e stërmbushur, kurse artëdashësit edhe këtë herë shprehen me fjalë miradije për këtë premierë. Drama Shqipe në Kumanovës natyrisht që në kam mësuar si shpesh të na sjell kështu surpriza shumë të këndshme. Në të vërtetë është një ekip shumë profesional i cili e bën punën me vetë me nder dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Është një shfaqje natyrisht që nga ato të cilat ne i përcjellim. Sigurisht një nga shfaqjet më të mira, kishte rol edhe mysafirët aty, një mysafire nga Prizreni më duket. Jashtë zakonisht, mu vjen keq që kushtet për shemb në të cilët punojnë aktorët shqiptarë këtu të dramës Shqipe të Kumanovës nuk janë të nivelit çfarë ata duhet t'i kenë. Besojmë që në të ardhmen do të kenë, janë kërkesat natyrisht që të ketë edhe një dramë në veti, të ketë objekt në veti, një qendër kulturore shqiptare ku do të tuboheshin, domethënë i gjithë komuniteti kulturor shqiptar i Kumanovës në mënyrë që të arrit të imble, do më dhënë, të gjitha forcat të kriju se këtu në këtë rrëdhë dhe të ketë një loj gjallërie dhe më të madhe, po Kumanova për shak se ka nevoj gjithë një që të bëhet më shumë për këtë pjesë të botës shqiptare. Realisht, shfaqe teatrale janë një ushqim për trurin edhe mezi i prest do ndodhe qëfar do shfaqe të viti vizitoj, po mund të me plot goj që sonë të ndoshtë ishte shfaqe a maj mirë që kam përcel në 2-3 vjetët e fundit. Sëpar kisha bo apel të Ministria Kulturës që të bëhet një projekt me cilën si cila shfaqe e cila shfaqe në cilën do qytet të uthtoj në për gjitha qytetet, edhe kjo shfaqe është më ka të më uthtoj edhe në qytetet tjera që edhe qytetarët e qytetet tjera ta shokin, ndërsa qytetarëve përveç shkollimit mirë fillt edhe ardhen në për shfaqe nuk ka më zgjë tjetër që ka të shtojnë më tepër. Shfaqja është të punuar me një stil të veçant, është një nga shfaqjet më të mira që është punuar në teatrin e Kumanovës. Si shikues unë jam jashtëzakonisht i kënaqur, është një mirë që diçka po ndodhë dhe në qytetin e Kumanovës, duhet të them që është institucioni i vetëm që punon në Kumanovë. Po apeli, zdi qëfar të them, rinia duhet të ndjek teatrin, po njëtë është edhe ne duhet të punojmë që ta kultivojmë shikuesin. Ajo, si të them, vjen me kohë, duhet të punojmë që nga shfaqet për fëmijë dhe këndemi që shikuesin ta kemi të rregullt. Nëse që teatri Kumanovës ka shikues, ka spektator, ja vetëm mund ta shihni. Kjo është ajo që dua të them. Si shikues jam shumë i kënaqur nga shfaqja. Kishte një mesazh shumë të mirë edhe për arsimin e sotit se si zhvillohet në vendin tonë. Si profesorët ligjerojnë në për shkolla tona, në për universitetet tona dhe si studentët dhe nxënësit janë të interesuar të mësojnë. Apeli im deri te rinia është sa më shumë të ndjekin shfaqje teatrale, sepse kanë një mesazh shumë të rëndësishëm për zhvillimin tonë personal për të ardhmen.
Meqë salla ishte e ngushtë për të i pranuar të gjithë interesuarit, premiera u reprizua edhe gjatë ditës së shtunë.